Ditën e sot me hapet zyrtarisht edhe tuneli i Llogaradës që do të lehtësojë në maksimum lëvizjen e turistëve dhe qytetarëve shqiptar që preferojnë plazhet e jugut. Ne do diskutojmë në lidhje me këtë çështje, por njëkohësisht edhe me ndikimin e investimeve infrastrukturore në ekonomi me zotin Leon Sansani, ekspert i ekonomisë. Zotja Sani, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, kënaqësi. Atëherë, sot hapet tuneli i Llogaradës, do të jetë përkohësisht i hapur, do të jetë pa pagesë, por gjithsesi përgjatë periudhës ku fluksi është më i madh i turistëve e automjeteve, kjo lehtësi do të jetë. Si e vlerësoni fillimisht dhe çfarë ndikimi pritet ketë? Gjithmonë ne si ekonomist përshëndesim veprat ndaja infrastrukturore të cilat i japin dhe temi jetë, sidomos sektorit turizmit, duke qenë se infrastruktura në vendin tonë dihet në periudhën e komunizmit nuk ka patur një hovë të ngjashëm me vendet e Bashkimit Evropian, krahasuar këtu edhe me Greqinë, për shkak të zhvillimeve të saj të brendshme apo dhe të strukturës së saj ekonomike të brendshme. Dhe Shqipëria në 30 vitet e tranzicionit apo 34-35 vitet e tranzicionit e ka pasur si qëllim që të përafrojë edhe standardet në infrastrukturë me vendet e Bashkimit Evropian. Kjo për t'i hapur një dritë jeshile sektorve të ekonomisë, siç është edhe turizmi në fakt, që lidhet në mënyrë të drejtë për drejtë me kohën e qëndrimit dhe kohën e shpenzimit që një turist zgjedh të bëjë në vendin tonë dhe se sa destinacione ai arrin në një X kohë të caktuar. Dhe nëse ne kemi një infrastrukturë të zhvilluar me standardet e Bashkimit Evropian, ku vende dhe destinacione, atraksione turistike aksesohen në mënyrë të shpejtë, të lehtë dhe të sigurt, pa tjetër që kjo rrit interesin, rrit kërkesën e turistëve për të vizituar Shqipërinë dhe për të bërë atë më të pranueshme, le të themi, në sy të vendeve të cilat deri dje shikonin Shqipërinë si një vend jo edhe shumë të sigurt në aspektin e zhvillimit të pushimeve në vendin tonë. Ndërkohë, pa tjetër që do të ketë kursime nga ana e qytetarëve si në kohë, ashtu edhe në harxhim për karburant, sepse rruga do të jetë shumë e shkurtër, mund të përshkohet tuneli nga 7 deri në 10 minuta, ndërkohë që llogaraja shkonte 45, 40 apo 50 minuta në varësi të trafikut. Shikoni kursimet drejt për drejta tek xhepat e shqiptarëve dhe turistëve. Pa tjetër që për banorët e zonës të cilët jetojnë në atë zonë, atë rajon, ka një lehtësi në uljen e kostove të jetesës së tyre për shkak të uljes le të themi litrave të karburantit që ata do shpenzojnë për të aksesuar banesat e tyre apo bizneset e tyre. Pra kjo ndihmon le të themi ekonominë rajonale të zonës në të cilën është bërë kjo vepër e infrastrukturës. Në aspektin e turizmit i ndihmon edhe turistët, por mos harojmë që turistët përgjithsisht vinë edhe për të parë pamjen e bukur të Llogaradës, e cila është një ndër pamjet më të bukura që Shqipëria ofron dhe një ndër pamjet më të bukura edhe në Europë, pse mos e themi. Kështu që ai është një le të themi itinerar që çdo turist i cili vjen për herë të parë duhet ta bëjë patjetër. Realizon, por mos harojmë tuç kemi edhe turistë të cilët kanë investuar duke blerë pronat tyre në çdo vend të vendit ton, kryesisht në vendet e Bregdetit, por edhe në Tiranë dhe në rajone të rëndësishme ekonomike të vendit tonë, ku edhe investimet e huaja direkte kanë treguar që interesi më i madh i këtyre investitorëve kanë qenë në pasuritë paluajtshme dhe kryesisht në prona, dhe këto turistë cilët zgjedhin të blejnë banesa në vendin tonë duan që t'i aksesojnë në mënyrë të shpejtë dhe të sigurt investimet e tyre të cilat kanë realizuar në vendin tonë. Patjetër për banorët është plus, por nga ana tjetër duhet të analizojmë edhe kostot të cilat ka patur kjo vepër infrastrukturore dhe duhet analizuar dhe fryrja e kostove dhe a kemi zgjedhur një ofertë më të mirë për të bërë këtë punim, krahasuar edhe me veprat të tjera të cilat mund të jenë bërë në vendet e rajonit, nuk po shkojmë më larg në vendet e Bashkimit Evropian. Për sa i përket standardeve, patjetër ka agjencia apo ka ente të ndryshme cilat vlerësojnë cilësinë e tunelit në aspektin e veprës, por në aspektin e leverdisë ekonomike, pa tjetër që janë ekonomistët ata që shopin nëse do kishte oferta më të leverdishme për vendin tonë dhe për taksa paguesit shqiptarë. Ndërkohë, mendoni se Vlora po kthehet gradualisht në qendrën e turizmit shqiptar, Vlora flas i gjithë qarku, i gjithë jugu i Shqipërisë, sepse
shumë shpejt do tjetë edhe aeroporti, do të ketë edhe investime që mund të rrisin njëkohësisht edhe besimin e investitorëve të huaj si kurse janë investimet në Zvërnec dhe në Sazan. E shikoni të afër këtë ditë? Pa tjetër, Vlora ka një, për flasë Vlora si qarë, ka një potencial të jashtëzakonshëm të zhvillimit ekonomisë dhe të çlirimit të një energjie në buxhetin e ekonomisë të gjithë vendit, për ta impaktuar pastaj në të gjithë indikatorët e saj për të performuar. Por ne duhet përgatitemi deri sa të vijë kjo ditë, sepse Shqipëria, kur them Shqipëria, qeveria shqiptare, por edhe bizneset nga ana tjetër, kanë detyrimet e tyre të cilat duhet të përmbushin karshi palve të cilat do jenë të interesuara për të investuar aty. Kur flas për biznese, marrim rastin e sektorit të bujqësisë. Një investitor i cili vjen të investojnë në sektorin e turizmit dhe krijon resorte të ndaja turistike, nuk pretendohet që lëndën e parë të produkteve që do ofroj ta marrë nga eksporti, jo vetëm për shkak të kostove që mbase janë më të larta për ta, por edhe për të krijuar një lloj brendi dhe një lloj marke që gjithçka është Benja, dhe nuk po vjen një turist këtu në një resort me 5 yje dhe të konsumoj një produkt i cili vjen nga Turqia, supozojmë, apo dhe nga Serbia, sepse kemi produktet kryesisht të serës, cilat vinë nga Turqia, por dhe produktet tjera, cilat janë drithrat apo nën produktet tjera, cilat vinë nga Serbia. Dhe ne duhet të krijojmë, le të themi, një lidhje me sektorit të turizmit dhe sektorit të bujqësisë për të krijuar një ekosistem të shëndetshëm, që këto të dyja ta ndihmojnë njëra tjetrën dhe të arrisin si në peshën e GDP-s, në vlerë ekonomike, në vlerë financiare, por edhe nga ana e mirëqenies së qytetarëve apo punonjësve të cilët punojnë në këto dy sektor. Sepse mos harojmë që si sektori i turizmit, po dhe sektori i bujqësisë, po përballet sot me problemin e të mos të gjeturit të punonjësve dhe të krahut punës të kualifikuar apo dhe të know-how-it, i cili është jashtëzakonisht i domosdoshëm për dy sektor. Zotja Sani, me qënë se jemi tek infrastruktura dhe turizmi, dhe kjo lidhë se Zotja Sani do tjetë më e përmbledhur, më e përmbyllur me dy projekte që janë vijim e si për koridori 8, por edhe koridori blu. Mungojnë dy akse nëse nuk gaboj për të përmbyllur koridorin e 8, aksi Kashar Lekaj, por edhe Milot Hani i Hotit. Më pas janë e disa akse tjera, për të përmbyllur njëkohësisht edhe koridorin blu. Duhet përmendur njëkohësisht që është edhe investimi në ngritjen e infrastrukturës Tiranë-Durrës-Rinas, më pas Vor-Hani-Hotit. Me përmbyllen e këtyre projekteve, si e shikoni Shqipërinë? Unë besoj që këto janë projekte shumë të rëndësishme, projekte strategjike të cilat do të japin një primarje të re ekonomisë të vendit, jo vetëm në aspektin e turizmit, por edhe në aspektin e lëvizjes së mallrave dhe kapitalit, në aspektin e vlerës ekonomike, të një volumi më të madh të shkëmbimeve mes Shqipërisë dhe vendeve të tjera, por kryesisht edhe të kalimit të mallrave dhe produkteve apo shërbimeve të cilat vijnë në rrugë tranzit nga Shqipëria dhe shpërndahen pastaj në Ballkanin Perëndimor apo dhe në vende të tjera. Pra, bërja e Shqipërisë një urë kalimi mes komunikimit, mes lindjes dhe perëndimit, pa tjetër që Shqipëria ka benefitet e veta, sepse Shqipëria kthehet si një rrugë ku kryqëzohen tregtarët, ku kryqëzohet volumi tregtar, ku kryqëzohen financat mes lindjes dhe perëndimit. Në arsa ne mund të kemi fuqinë tonë për tregtur, sepse ka dhe korridore të tjera ekonomike të cilat tashmë janë tradicionale dhe bizneset të rëndësishme nuk zgjedhin të ndrojnë, por mund të bëjnë dhe një analizë kosto-përfitimi, nëse rruga është më e shkurtër, nëse ne taksat i kemi më të ulta krahasuar me vendet e tjera, mund bëhemi më tërheqës dhe më konkurues krahasuar me korridoret e tjera ekonomike, por edhe duke ofruar paketa të tjera turistike apo lehtësira të tjera të investimeve në vendin tonë, mund bëjmë që turistët, jo vetëm turistët, por edhe investitorët në fakt, të përfitojnë nga këto lehtësi dhe ta shikojnë Shqipërinë si një vend strategjik për të investuar. Zotja Sani, edhe një pyetje të fundit për ta përmbyllur, ka të bëjë me euron, por që është ndikuar si nga investimet e huaja që ne i përmendëm, si nga flukset në monedhën europiane për shkak të numrit të lartë turistëve. Shikoni përpjekje nga ana e Bankës së Shqipërisë për ta mbajtur në këto nivele, për të mos zbritur poshtë nivelit psikologjik të 100 lekëve që mund të kishte pastaj edhe reagime emocionale nga ana aktorëve në treg.
Unë besoj, si çdo qytetar tjetër i cili ka vlezër apo ka prindër cilët i ka jashtë në emigrim, cilët dërgojnë të ardhurat në vlerën monetare euro, në monedën euro, kanë thyer, besoj, euro në exchange ditë e fundit dhe pa tjetër që exchange-et e kanë marrë poshtë asaj shifre që ju the dhe kjo është një alarm që tashmë ndjehet qoftë tek bizneset që operojnë në monedën euro, por qoftë edhe te familjet cilët kanë kursimet e tyre prej vitesh nga emigrimi në Shqipërinë në monedhën euro, sepse përkthyer kjo në monedhën vendase, në monedhën e lekut, ka një le të themi inflacion të brendshëm të euros krahasuar me lekun, pra një zhvlerësim të ndryshe, dhe kjo pastaj afekton të ardhurat në mënyrë direkte të familjeve, të bizneseve, por edhe të bilancit pagesave që mund të kenë kryesisht në rastin tonë është gjë e mirë për bizneset që çojnë mallra dhe shërbime jashtë, por është keq për bizneset të cilat sjellin mallra këtu në vendin tonë, mund ta shikojnë Shqipërinë si skeptike në pjesën e sjelljes së mallrave dhe shërbimeve dhe mund të mungojnë në vendin tonë disa produkte dhe shërbime që janë të rëndësishme dhe mund t'i marrim nga vende të tjera, të cilat mund të kenë një çmim më të lartë dhe prapë do e psoj qytetari shqiptar. Unë besoj që kjo luhatje e euros vjen për shkak të tre arsyeve kryesore, besoj, e cila është investimi që kryesisht vjen nga rrugë informale apo nga tregu i zi, e dyta nga mos rregullimi apo mos reagimi në kohë i Bankës së Shqipërisë, dhe kryesisht fokusimi vetëm në një sektor për të investuar siç është ai i pronave të paluajtshme dhe duke mos e shpërndar le të themi valutën në gjithë sektorët e tjerë të ekonomisë dhe për të krijuar le të themi një impuls të ri në ekonomi. Nëse do ishin bërë këto lloj masash, do ishin ndërmarrë këto lloj masash, nuk do kishin le të themi këto lloj raporti mes euros dhe lekut. Zoti Hasan, ju falenderoj që ishit në studion e televizionit Skan. Faleminderit juve, kënaqësi.